çështjet kryesore politike do të jenë në vimësi të kësaj bisede, por unë do doja ta nisja në fakt me një temë që për ju si patjetër një person i rëndësishëm në policinë e shtetit vlen dhe një koment apo analizë që mund të bëjmë. Edhe këtu i referohem prokurorisë së posaçme SPAK, si e keni parë, e ecurinë e saj deri më tani arrestimet, por për të ndalur tek deklaratat e kreut të SPAK që janë mbajtur pak ditë më parë. Para dy ditësh kreu i SPAK-ut, zoti Dumani, dhe edhe goditje me fjalimin e tij ndaj narkoshtetit, por edhe gafën që tregon përdorimin e SPAK-ut nga rilindja, jo rilindja, por nga kryeministri mafioz i shpopullimit dhe varfërimit të shqiptarëve. Zoti Dumani tha që drejtues të policisë janë të lidhur dhe bashkëpunëtor me krimin dhe ne kemi të pamundur bashkëpunimin në goditjen ndaj krimit, që do të thotë, me pak fjalë, etiketoi drejt për drejt ministrin aktual të rendit, i cili para disa ditësh ka pas një takim, se është thirrur për të punë, se ka dhe në një deponim, apo është marrë në pyetje, kjo mbetet henigëm, por di të them që zoti Dumani, me keqardhje, aty ka një dosje të madhe të përgjimeve që erdhen nga Gjermania dhe Belgjika, të Skajt, të cilit ka bërë seleksionime, dhe aty janë shumë drejtues të policisë të lidhur me krimin dhe kanë dalë në përgjime dhe nuk e kuptoj pse hende ky seleksionim. Ka të dhëna që do të vinë disa shërbime të uaja të FBI-s apo të shërbimeve sekrete të Gjermanisë apo të Europës për t'ia dhënë në dukje zotit Dumani pse kjo gadalësi. Dhe gafa tjetër ishte që gjykata vepron sipas kërkesës së prokurisë. Asnjë gjykatë të bokë në bot, nuk është në të njëjtin linjë me prokurorin. Mund të ketë raste që është në të njëjtin linjë, dhe këtu më çoi edhe te fakti im te ligji i dekriminalizimit, që është bërë qesharak për këtë rilindës me kryebashkiake deputetët me pranga, ku për rastin e Kuçovës, prokurori i SPAK-ut kërkon 9 muaj burg, pra një vit burg dhe konvertuar për ajdarin e famshëm të Kuçovës, me gjykim shkurtuar 19 burg dhe kërkon 150 orë punë. Të njëjtën la edhe gjykata vendimin çfarë kërkoi prokurori. Ky është një skandal i vërtetë dhe ky është një alarm e cila ka kohë që është ngritur për të thënë që drejtësia është e kapur në Shqipëri. Njerëzit vazhdojnë të enden rrugëve të drejtësisë, jo vetëm te SPAK-u i partisë. Unë s'po themi gjithë SPAK-u, sepse ka dhe prokuror, 19 prokuror, 10 prej tyre mund të jenë të ndeshëm, por të tjerët janë ata që marrin çështjet i marri me orientim dhe direktivë politike, si që janë çështjet për liderin historik Sali Berisha, apo dhëndën e tij Abi Maltezi, apo dhe për në një tjetër për shkak ndryrjeve të oligarkëve apo orientimit politik nga me telekomandë nga Surreli e Merad. Nuk ka, tha, institucione, tha Dumani, nuk po na ndihmojnë, tha, me denoncime për korrupsionin. Ka kontradita mes Lefter, gjërave që Lefter Maliqi po i rrit çik veshin vetes. Unë jam institucion më vete, përsa i përket denoncimeve, kallëzimeve dhe provave, për shkak të profesionit nga vi, edhe arrestimeve të bushme që kanë bërë edhe në kryet policisë shtetit, por edhe duke përmuar se si ishte zënë drejtori i përgjithshëm i burgjeve, aq më shumë që edhe 7 vjet antare Komisioni i Sigurisë Kombëtare. Kanë bërë jo pak, po 7 kallëzime, e kanë çuar arrat qyruara për një grup të strukturuar kriminal, nuk u qovë që vjedhin në mënyrë barbare fondet publike, taksat e qytetarëve të Kuçovës, të faktuara, të denoncuara nga mua, na bashfitojmë avokat dhe qytetar. Miliarda lek dhe janë mëset faktura. Jam thirur dyer nga prokuror të SPAK-u dhe oficerit BK-s, ja u kam thënë sytë që s'keni për të bërë gjë, dhe pasi jam thirur, nuk është thirur asë një dëshmitar. Pra dëshmitarët që unë i kam dhenë hemrat me prova, me fakte, ende 6-7 muaj nuk janë thirur. Jam gati
së shpeti, do t'i bej zotit Dumani dhe një memo, me i kërkes edhe takimi, të renditura të gjitha kalzimet dhe dy kalzime shtes brenda datës 20 të cilën po e përpiloj në mënyrë teknike me provat pa kundështushme për të thënë shqiptarve që spaku është i varur politikisht. Nuk zbaton ligjin si shduhet për bënd seleksionime. Pse ndodh kjo në Shqipëri? Kjo në Shqipëri ndodh sepse ky kryeministër që nuk ka dinë i man në gjuhën popullore, që shpopulloi dhe varfëroi vendin, i arriti me aktrimet e tij, me drogën që mbolli gjithë Shqipërinë, me paratë e drogës, me lobimet edhe me mafien ndërkombëtare, arriti që të përdori koka turku, që në Samir Tahiri, Blako, Koka, e të tjerë me radhë, ishkur bashak, dhe arriti me fjalë që të bënte të mundur edhe kapjen e opozitës, ose de facto blerjen e opozitës pasi marrëveshjes 2017, ku arriti që të digjeshin mandatet, arriti që mos merrnin pjesë në reformën territoriale, dhe arriti pasaj më pas që mos merrnin pjesë në zgjedhjet lokale, dhe goditja më fatale ishte vënia e shelmit nga ky krye mafioz të marrëveshjes së 5 qershorit të arritur në ambasadën amerikane, i cili goditi koalicionet për t'i dhënë fuqi vetes dhe për të arritur planin e tij, shpopullimin fatal të vendit. Mbi 30% e popullsisë sot është jashtë Shqipërisë. Unë drejtoj qarkun e Beradit, nga Mali i Skaparit, Nato Mori Shpirag, Poliçan, Çorovod, Berat, Kuçov, Dimal, deri në Kufim e Fierin. Po të shikoni fshatrat, shtëpi bosh, pensionist, toka të lëna në mëshirë të fatit e të gjitha me radhë. Pra ky arriti këtë qëllim dhe ne tani jemi në një alarm. Ka filluar momenti i thënies së tij para disa vitesh. Krimi do i haj kokat njëri tjetrit. Pra krimi vrasit me pagesë, vrasit me mina apo me bomba, me çfarë nuk bën vrasit dhe grupet e organizuar, fatikisht engër kokat e njëri tjetrit një pjesë e mirë, për shkak sepse policia ishte edhe në bashkëpunim po dhën tërheqje. Në vend që policia të godasin për ndaloj krimin dhe ka arritur ky krim, se krimi është edhe vrasja, por edhe vjedhja. Edhe vjedhja është vrasja e shpresës së shqiptarëve prandaj e larguar. Dhe kjo vjedhje madhe e galopante po bën që këta pa an kokat njëri tjetrit. Dhe tani po thonë që nuk është faji jon. Faji është i zëvendës kryeministrit, faji është i drejtorave, faji është i ministrave, nuk kanë faji këta. Atëherë lind pyetja, faji i Tahirit ishte që humbi Shqipërinë me drogë? Jo, ishte edhe i bashkëfajtor. Por ishte i pari, se po nuk ishte i pari në djeni me urdhër verbal, jo me shkrim, për t'i lënë të qetë, nuk mbillet dot 100 metra në një komisariat policie. Unë kam qendrën e policisë, nuk lejoj, sepse kam kryepleq, inspektor Endi, agjent krimesh, edhe këta i kam patrozhanist. Ne i kishim në kuptimin figurativ në rrjetin sekret spiun që na informonin për çdo gjë, çdo lëvizje që bëshin. Pra, ky e lart lirë Shqipërinë të mbledhur me drogë për të lobuar me mafinë ndërkombëtare, për ta aktruar jashtë dhe për ta nënshtruar këtë vend, për ta bler më kollaj opozitën dhe për të sunduar i qet me fjalë mbi fatkesit e këtij vendi që çdo ditë shikon që jeth bregdetin apo jeth disa pamje të bukura, se Shqipëria është e bukur nga Zoti që kohën që kur është bërë shtet dhe deri tani, por e vërteta është që po e glabrojnë me prona, me vjedhje, abuzime të tmerrshme e me radhë. Megjithatë, përpara se ne ndoshta të ndalemi më konkretisht tek politika dhe çfarë po ndodh, qoftë me Partinë e Lirisë apo vetë opozitën, duke qëndruar në të njëjtën linjë, në fakt, sa i përket drejtësisë apo arrestimeve të bujshme apo ndoshta edhe atë se çfarë ju e that më herët, pikërisht nisur nga deklaratat e Zotit Dumani. Nga ana tjetër, pam që parlamenti, në fakt, i dha dritën jeshile dhe amnistisë penale. Ka qenë një debat i madh për këtë çështje. Si analizoni, çfarë do thot pranimi i ose miratimi një gjëje të tillë, që ndoshta bie ndesh dhe me GKK-n, sa i përket arrestimeve që kjo e fundit ka bërë dhe ndoshta lirimin që marrin nga amnistia penale. Edhe njëherë, për gjithë shqiptarët, duhet të bëjmë dije që drejtësia vazhdon të jetë me regji. Arrestimet janë me regji dhe sot
brenda llojit ka filluar një luftë pa anë kokat e njëri tjetrit. I pari që është shprehur para një jave, dy jave, në informacionet që un kam nga Partia Socialiste është Paneli Majko, i cili ka thënë që tani erdhi koha që ne po ham njëri tjetrin. Dhe kanë qenë një grup aty që kanë dëgjuar dhe kanë hurur kokën një pjesë të gjithë me radhë. Pra, shqiptarët duhet ta dinë që këta po godasin njëri tjetrin janë klanet brenda Partisë Socialiste që janë majosur aq shumë, janë korruptuar aq shumë, lufta për karrige, për pushtet, në fer po godasin njëri tjetrin, sepse po mendohet edhe kush do jetë pasardhësi nesër i këtij kryeministri në ikje. Pra nga Partia Socialiste dhe janë futur 2-3 lobingje njëri tjetrin po godasin me regji me fjalë njëri tjetrin institucionet. Lidhur me pyetjen tuaj për amnestin, me qenë se kanë drejtuar edhe burgjit e Shqipërisë, unë jam për amnesti çdo vit. Jo njën 2 vjetë, njën 3 vjetë burgje, për shkak se në burgjit e Shqipërisë ke gra, ke dhe burra të futur pa përkraje në burg për vepra të ulta penale. Pra, duke filluar për konflikte, për një leje ndërtimi dhe gardhi, edhe në qymezi, po themi në fshat, për apo kasole për bakti, me fjalë, janë futur dhe për elemente tjera, për aksidente, për pije alkoolike, drejtim me automjetet, gjitha me radhë. Dhe disa vepra tjera të leta. Dhe apo si që janë edhe shpifja, fyrja që i kanë futur këta së fundmi në kod penal. Kështu që unë jam dakord për amnestin dhe lidhur me pyetjen tuaj, po në çka kam dieni dhe çka kam lexuar deri tani, të gjithë dënimet që ka dhënë gjykata e posaçme e krimit kundër korrupsionit pranë SPAK-ut, me fjalë nuk ka pasnjë prej këtyre. Ka vetëm gjykatat e shkallës parë e gjitha me radhë, por sigurisht që ke edhe drejtues të institucioneve që janë përvjedhje abuzimet gjitha me radhë. U flasin për ish drejtor, në situatën, apo po, në situatën që ne jemi, duhet urgjent ndryrje në kodin penal. Pse duhet urgjent? Ai zyrtar që kapet me tendra korruptive, me abuzime, me taksa të qytetarëve, automatikisht duhet i sekuestrohet pasuria. Ç'është kjo? U fut në burg pastrusja 7 vjet, doli tjetra klose si kishe, doli shpejt e shpejt, që ju kapën mira eron, dyshek, apo të fshehur në përtuba, e gjitha me radhë, ndërko që du të jetë ligji i sekuestros se zbën për këta, gjë që nuk po funksionon. Funksionon për sëri me orientim politik. Kështu që për lidhë me amnestim, unë e kam lexuar dhe përfitojnë rreth 700 të burgosur, pjesa me madhe edhe grana, burgu i grave, si pas përqindjes, por që për mua unë janë dakord me fjellë me këta amnesti dhe bashkëpunimi sigurisht që do ndodhte, për shkak sepse duheshin 84 vota dhe këto realizoshin me fjellë me këtë bashkëpunim. Sigurisht për mua ka dhe ndryrje ndërkombëtare me qa mendoj, ka ndryrje ndërkombëtare sepse vëndi ka nevoj për opozit, qëllëmish për mbajt peng vula. Në një farë formë ndryshimet e parlamentit në këtë rast, opozitës, sepse ishte qëndrese fort në parlament, nuk po funksiononte parlamenti. Ju e patë që me 2 minuta u votua buxheti i shtetit, i vitit, edhe kështu ka kaluar me tymnaja me fjalë për 4-5 muaj, dhe u gjet një gjuhë, por Ramës nuk i besohet deri në fund. E para njerësht vula nuk është gjykatë, po vula është antarësi, dhe vula i takon Partisë Demokratike e Ri Themelimit, dhe unë si opozitar jam për bashkimin të gjithë opozitës, me fjalë kundër kësaj keqje të madhe, dhe dytë është alarm që Komisioni i Reformës Zgjedhore dhe unë dyshoj se nuk do ta realizojnë për vendosjen e koalicioneve. Pra Rama është gati të bëjë çdo kompromis, karrige nuk e lë dhe do që marrveshjen që e prishit 5 qershorit ta lejnë në fuqi. Besoj dhe shpresoj që të ndryshoj koalicionet, se kjo është demokracia, koalicionet duhet të ekzistojnë. Do ketë pengesa në këto koalicione? Dhe të ketë, dhe besoj që do ketë, sepse pengesa më të madhe e kërkon dhe i për drejtë rilinja, sepse di që nuk mund të imarin do të... Përveç mashuransës në këtë ras, sa i përket koalicioneve, mendoni se do të ketë pengesa nga parti opozitare në këtë ras që shohin? Nëse vendoset me kod zgjedhor, koalicioni zgjedhor, në një forcë politike mund të dalin më vete, mund dalin 1, 2, 3 lëvizje që janë krijuar me radhë, por koalicioni de facto do ekzistoj dhe koalicioni do jetë i madh i frontit opozitar. Edhe njëherë duhet të
bashkë me Partinë Demokratike Zyrtare në këtë? Unë jam për bashkimin e të gjithë faktorit opozitar dhe bashkimin e socialistëve të zhgënjur. Unë vina qarku Beradit, punoj fort, plot socialistë të zhgënjur, jam bërë bashkë, presin me fjalë mobilizimin, presin zgjedhjet sa më shpejt, dhe thirrja ime është që ka filluar lëvizja e deputetëve të Partisë Demokratike në bazë, ka filluar lëvizja fort e Zotit Meta, u bë gati 2 muaj që po lëviz fuqishëm në 78 takime në ditë. Po, ndalemi pak tek aksion Partisë së Lirisë, që edhe publiku ndoshta të kuptoj diçka më shumë, se çfarë është duke ndodhur, çfarë aksioni është duke marrë partia, ku është, me çfarë? Unë jam i kënaqur për një gjë, që Ilir Meta u kthye, ai Ilir Meta, që unë kam njohur, kur filloi lëvizja socialiste për integrim në 2005, pra ish kryeministër, me energji të pashtëshme në bazë, me një organizim të fort. Unë kam qenë një ndër zërat që kam thënë para disa muajsh që nuk jeti Ilir Meta që unë të kam njohur në fushatën e fundit të 2021-shit, prandaj ka ardhur momenti një reorganizimi total dhe Zoti Meta ka bërë një reorganizim total të selisë qendrore të Partisë Demokratike, duke i kushtuar një rëndësi të madhe forumit të pensionistëve, e parë që u krijua struktura pensionistëve në Partinë e Lirisë dhe forcimi rolit të gruas dhe të rinisë. Njëkohësisht edhe sekretar politik në qarqe, ku jam shpallur disa sekretar politik, dhe ka filluar agjenda e takimeve, antarësimeve, mobilizimeve dhe frymës në të gjithë Shqipërinë. U bë një takim i paraprak në qarqun e Beradit, disa takime me Zotin Meta, dhe pritet që në fillim të majit bëhet një takim po në qendër të Beradit, dhe kam një besim total që forca politike e Partisë Lirisë, e cila është mbështetur tash në 5 prioritete, objektivat e saj që kanë të bëjnë me shpopullimin, ndalimin e shpopullimit, rritjen me pensionistët, rritjen e pensioneve, arsimin, kulturën, shëndetësinë e të gjitha me radhë, zhvillimin e bujqësisë, pra janë 5 prioritete që po punojmë fort me fjalë në çdo takim, në çdo lagje, në çdo fshat, në çdo qendër qytetit nga veriu në jug. Dhe bashkimi me frontin opozitar e bën të pa diskutushëm rotacionin politik për të mirën e shqiptarëve. Këtu nuk bëhet fjalë për disa karrige deputetësh, por këtu bëhet fjalë për rotacion politik mbrojtje demokracisë së merradh. Shenjë mirë u dha në shtetin turk, ku pushteti lokal për herë të parë u fitua nga opozita. Mos harrojmë edhe marrëdhëniet me Greqinë që janë pothuajse të ngrira për shkak të çështjes së Belerit, i cili u grabit nga policia me urdhër të Ramës dhe rri në burg edhe sot e kësaj dite një vit, me fjalë për një kombinacion që i bëri qeveria dhe policia e shtetit, sepse unë duke qenë drejtues policie i shtetit jeni të bindur ju që po të kishte, po të ishte në përgjim ose me kombinacione kandidatët e Partisë Socialiste do të ishin të gjithë në burg për blerje, kërcënime e të gjitha mëra. Dhe unë e kam thënë dhe studiot tuaj dhe kudo kam qenë në përgjim me fjalë nga forcat operacionale aty ku ishin të fortë, me fjalë ndodhi kjo fenomen. Kështu që ne vazhdojmë të shikojmë qytetarët në sy, të shprejmë bindjen totale që jemi për mbështetjen e tyre dhe jemi për ndalimin e shpopullimit, për rritjen e lindshmërisë dhe rritjen e pensioneve pagave të shqiptarëve. Po, me Bashkinë Kuçov, për ta prekur pak, se ju e tha ndoshtë avionit jeni në betejën ligjore, e përmendët pak më herët këtë pjesë. Çfarë po ndodh në Bashkinë Kuçov? Besoj që mbas fitores që do të kemë jo vetëm Parlamentin e Shqipërisë, por edhe në Bashkinë e Kuçovës, të cilët ja kthejnë qytetarëve, po ja fjalën ju që do të bëjë një film, telenovel, të mirë, disa serial, që kanë të bëjnë me gjithë ngjarje të turshme, kriminale, shtetërore, në Bashkinë e Kuçovës, e cila ende s'ka mbaruar. Një vit, në të gjithë historinë 34 vjeçare të pluralizmit politik, nuk keni parë që ankimimet, proceset të zgjasin për një vit dhe do të vazhdojnë besoj dhe disa muaj të tjera. Dhe po ja u përmend, u bën 5 seanca në KQZ, 5 seanca në KAS, 5 seanca në Kolegj Zgjedhor, u rikthye prap në KQZ, u rikthye prap në KAS, KAS ka njoftuar prap KQZ-n dhe KQZ-ja ka 3 muaj që nuk është thirrur ende. Vazhdon procesi i hapur. Ndërkohë që janë 7 kallëzime në SPAK, do bëhen dhe 2 kallëzime të tjera. SPAK ka vepruar vetëm me një urdhër, ka dënuar Hajdarin e famshëm Peng, të ish Faturinos, Salilari dhe të Çuçit
të familjes që grabitën dhe ndruan kutit në bashkinë e Kuçov, ku ndarja ishte me 600 vota, ndërkohë që kandidati Ali Bejt mori 758 vota, ndërkohë që Bastioni i Kuçovës që shumë i majtë dhe në orën 11 deri në orën 1:20 u ndruan kutit se prerë të parë KZZ-ja u mbyll, s'ndodh në Shqipëri që të mbyllet KZZ-ja do vëmë për të larë. Në momentin para se në momentin që dorëzuan kutit e votimit dhe gjitha këto faktet dolën. Dhe un kam një bindje totale, që e drejta do dalin dhe të gjithë ky krim shtetëror me prova, me fakte, ku SPAK-u ka sekuestruar disa dosje para 2 muajsh në bashkinë e Kuçovës, ka thirrur drejtues të bashkisë Kuçovës dhe punonjës administratës të kapur me fakte duke ndarë ndihma ditën e zgjedhjeve dhe 2 ditë para zgjedhjeve, por hende SPAK-u nuk ka vepruar, ndërkohë që të gjitha faktet janë për krim elektoral, favorizim, çakull asfalt elektoral, blerje votash, manipulim, fshehje apo veprime shpërdorime të tyre të llatashme. Vetëm një rast, po ju them që nuk ka SPAK dhe nuk ka prokurori që ta mbuloj 4 miliard lek tendri sinecit në Lumas të Kuçovës i Ujësjellësit, ku Ujësjellësi është bërë në 7 fshatra më parë, na ish kryetarët e komunave, dhe pa leje mjedisi në zonë të mbrojtur, ende 2 vjet që nuk ka asnjë hetim përveç se një urdhë ndalimi dhe arresti, i cili me urdhë politik u la përsëri lirë. Që do thotë, krimi organizuar në bashkinë e Kuçovës, në zonën ku sot ka bazën ajrore NATO, me fjalë kemi një Kuçov me një treg si Kandahar, rrugët gjithë gropa, me një muze gërmadh dhe gjithë infrastruktura, stadiumi, rrugët e fshatrave, pa ura, pa gjë, sepse vidhet në mënyrë barbare me tëndër qenësh, tëndri pastrimit 1 miliard e 700 milion, abuzimi të mërshëm, i varrezave, të gjitha këto janë dhënë në emisione dhe të gjitha këto do faktohen. E vërteta është që si bashkia Kuçov, kështu është pothuajse gjithë qeveria e kalbëzuar, e kriminalizuar, prandaj opozita bashkuar sa më fort në bazë për të bërë të mundur rotacionin politik për të mirën e shqiptarëve. Qartë, zoti Maliqi, ju falenderoj që ju bashkuat bisedës, kënaqësi që kisha në studio. Kënaqësi. Mirë, të nderuar teleshikues, këtu përfundojmë këtë hapësirë informative, bashkë ritakohemi në edicionin orës 15.